A i konsiderot si autokrati i plot fuqishmi Balkanit, lavdëron gjak Dersi si Vladimir Putin dhe diktator brutal si Xi Jinping, teksa sa Berlini dhe Bruxelli po mendojnë seriosisht a bën ato pjesë të bashkim dhe Evropian. Kështu shkruan gazeta Gjermane Bild për presidentin Serb Aleksandr Vucic, për situatën aktual në Serbi ka folur dikush që i ka shërbyr ati si ministri ekonomisë. Në një intervjis për Bild Rad dhe Basta paralemroj në mënyrë eksplicite, Gjermania dhe Bëja duhet të jenë të sinqerë dhe të pranojnë se edhe Moska është ullur në tryez në bisedimeve me Vucicin. A i po mashtëronë Unionin Evropian, uvej që rusët e mafja e saje kam Balkanin në kontrol, por ozikojnë stabilitetin në fuqin e Baruti dhe synojnë në mënyrë eksplicite të destabilizojnë bashkim në Evropian. Dërsta fliste për integrimin e Serbis në B.E. basta u shpresin në Beograd nuk ka vullnet. Thjesht nuk ka vullnet në Beograd për të jesur në përputhje me politika dhe standartet evropiane. Kur bëdë fjalë për politikën e ashtme, Bruxelli dhe Berlini më në fund duhet ta apyësin veten serozisht me kë ka negociuar në Beograd prej vitesh, kryesisht për rezultate. Aleksandr Vucic dhe mbide gjitha njerëzit për rethi i kanë sytë nga Moska, tha basta duke shtuar. Në fund të fundit për ne në Serbi, por edhe përfqinjë ta në Balkan, gjithë shka vartë nga jo që Berlini dhe Bruxelli duan dhe janë të përgatitur të zbatojnë. Dëshironi një Balkan demokratika, bo dëshironi të vazhdoni të shikoni të gjithë rajonit të degenerohet në një koloni mafioze rusa, për momentin politika atyre e verber në Balkan, po siguron që Rusia po fiton, njerëz dhe Moskës po veprojnë në Serbi, Shqipri, Macedoni dhe Maltëzi. Bashkimi Evropian duhet të marrë në konsiderat pranimin e shpejt të Balkanit në bëje për të kundështuar ndikimin ke i dashës të Rusis. Gjermania në veç antisi fuqia më efort në bëje duhet ta ketë kuptuar prej prejkor se ka të bëjmë një forës mafioze nga Moska. Ishtë ministri gjithashtu paralaj mëroj më, më tesi, Gjermania nuk e di se kujt po i drejtojt në Balkan. Ndikimi i Moskës në Serbi është i madhë. Moska ka breo gradin në duar dhe saj veçanërish në sektorin e energjis, shumicat cilit është në duar e kompanive ruse. Kur erda në detyr një nga deklaratat e mija të para ishte se doja të mbyllja bazën Rusja pranë qytetit të nishit, pas ta ju prea nga qeveria sepse gërkova vendosin e sankcionove kundë Rusis pas pushtimit Ukrajinës, qeveria më ka luftuar që atërë. Partia ime rruga evropiane u prea nga zjedhe dhe parakoshme parlamentare, u pranua një partia Moskës me të njëtë malsi, partia Rusë. Kjo do të të shumë për serbin sot, një partia evropiane nuk lejo të kandidoj, por një partia Rusë po dekleroj basta.